Do të flasim për teoritë e marketingut, por jo vetëm edhe për komunikimin. Në këtë moment do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Anglin, me Londrën, me Daniel Nikollën, I cili do të na flasë në lidhje me mënyrën se si funksionon marketimi produkteve apo I kompanive në vendin tonë, në raport kjo edhe me Anglin aty ku e ka eksperiencën, por edhe me botën. Daniel, mirëmëngjes, faleminderit që I e bashkuar programit Herët në MCN. Faleminderit ty. Mua më ka bërë përshtypje dhe më kanë gjallur interes në fakt në ato shkrimi që kam lexuar mbi ty edhe mbi atë se çfarë ti përcjell sa I takon marketingut në të rësi. Është një fush në fakt që vitet e fundit në Shqipëri ka marrë hov dhe ti më the se e një mirë të fush. Si të duket nëse bëjmë një krahasim të para disa viteve, ku janë ato pikat më të arrira të formës së marketimit në vendin tonë? Atëherë, e vërtet, kur diskutuam në fillim, fillova të mendoj se si bëhet marketing në lidhje me Shqipërinë, duke pasur parasysh normalisht angazhimin në marinë e fileve të fundit në Britani. Sigurisht që mund të flasim për marketingun në mënyrë të njëtrajshme në botë, pjesërisht shtyrë nga globalizimi, digitalizimi dhe avancimi I fushës tek. Ma po mendoja çfarë është diçka më pak klishe që flem për të diskutuar mbas në ambientin shqiptar, në kontekstin shqiptar dhe për klientin shqiptar, sepse në fund të ditës një kompani për të marketuar mendon ambientin ku është dhe sigurisht klientin. Marketingu në tërësim e saj ka një diapazon shumë gjëra, ama me një të fjalë nëse mund ta themi është procesi I menaxhimit që është përgjegjës për identifikimin, parashikimin dhe shërbimin e nevojave të klientëve me eficiencë dhe përfitim financiar. Në Shqipëri, ajo që do të thoja unë, kur ne fillojmë në fillim marketing, sigurisht studiojmë ato ambientet mikro, makro dhe internal, pra ambientin e brendshëm, ato që ne mund të kontrollojmë. Ambienti makro në Shqipëri bën punën një marketeri, për mendimin tim, disa herë më të vështirë sepse një se sa një marketeri në Britani. Dhe kjo vjen sepse ka më pak studime në lidhje me audiencën, pra nëse ne kemi një kompani, po themi në botën tech, edhe në botën e e-commerce-it pra shitjeve online, të tipit të Amazon që është në botë. Dhe kjo kompani do që të shesit tek klientët potencial 18 deri në 35, ose po e shtymë deri në moshën 25. Me që sigurisht moshat pak më të mëdha kanë përqafuar smartphone-ët, teknologjinë e re, etj. Duke pasur parasysh që po themi në 10 vitet e fundit shumë shqiptarë në këtë grup moshë që ne duam targetet 18 deri në 35 janë larguar, dhe nuk ka informacion fakt, kjo e bën punën shumë të vështirë për ekipin e marketingut që të strategjizojë pastaj. Prandaj them që e bën shumë të vështirë kjo mendimin apo planifikimin e fushatave. E kuptoj, ndërkohë nisem nga një shprehje e Donald Trump, besoj duhet ta kesh dëgjuar që nëse është pyetur nëse do të kisha 100,000 dollarë, tha 30 do t'i shpenzoja për investim, ndërsa 70,000 dollarë tjera për marketing. A ka vërtet kaq shumë vlerë marketimi një subjekti, një produkti, një kompanie, marketimi në të rësi? Po, është shumë e vërtet shpreha e Donald Trump edhe mbas e ka investuar më shumë se 70 në marketing. Ama, po, shumë, marketingu në një organizatë, qoftë organizatë komerciale, fitimprurëse, qoftë organizatë jo fitimprurëse, është themeli, të pak të në ditët e sotme, të gjdo organizme, të gjdo funksionimi, sepse marketing zhvillohen objektivat e biznesit, zhvillohen vlerët e biznesit, dhe sigurisht të asociohen me metrikat që ne I maqim. Pra, kryem një brand, I cili, dhe brandi këtë të mirë, kompani që mundohen të zhvillojnë brand, janë aty për vitet e arshme, nuk janë për një apo tre vitet e arshme, pra kanë më shumë gjasa që të hecin. Dhe në bas të brandit, ne asociohen metrikat që përmëndat që në ndimojnë po themi që nëse një fushat sigurisht prek ato pikat që ne duam të jemi shumë mirë. Kurse nëse kemi ato që quen trigger points në anglisht, apo ato pikat që ne nga të rëgën që një fushat nuk përshkon mirë, atëherë sigurisht janë një set, një mori gjërash që ne I bëjmë në mënyrë që këtë fushat mundohemi të akthejmë në fushat fitim përruse. Në marketing, ditën sot në digitalizimi ka forcuar sigurisht brandet e biznesit dhe brandet personalë,
Dhe kjo është e suportuar nga kontenti. Kontenti është mm-hmm. mbret dhe kjo shihet si në media vizive, si në billboardet fizike, pra që ne i shohim jo digitalisht, dhe në një mëri pusha shë tjera. E kuptoj. Ndërkohë, Daniel, nëse pranjush, konkretisht ju kontakton një subjekt apo administratori një kompanie, po themi, dhe kërkon nga ju ndihmë për të marketuar produktin e ti apo subjektin e ti. Cilat janë këshillat e para që ju i drejtoni, sepse në Shqipëri të paktën i referoj mentalitetit shqiptar, është ideja që po ja bëra reklam. Po kur i marrun fitimet, sepse ne jemi mësuar që paguaj tani dhe merr fitimin po tani. Ndërkohë që kjo është diçka si puna e bimës që mbillet sot për të marrë të ardhurat pas disa vitesh, me të thënë fitimet po themi. Çfarë këshillash do t'i jepnit ju? Po. Atëherë, nëse flasim për këshilla, si fillim një marketer i mirë do të filloj të analizoj, të auditoj se çfarë bëhet aktualisht. Mm-hmm. Dhe çfarë bëjnë kompetitorët tanë dhe në fakt çfarë kërkon tregu, që përfshin bazë disa focus grupe me klient potencial për të parë se çfarë ata mendojnë për produktin tonë. Më pas është ditët e sotme shumë e rëndësishme prezenta digitale dhe prezenta digitale në një mënyrë që ndihmon klientin dhe jo vetëm shet. Zakonisht kemi një porcion 30-30-30 ku 30% e postimeve shesin, 30% e postimeve informojnë apo edukojnë dhe 30% tregon atë lidhjen tonë me komunitetin që ne jemi pjesë dhe çfarë ata sigurisht ndihmojnë biznesin, por dhe marrin pas. Në marketing unë preferoj që ta ndaj në tre faza. Kemi pre-marketing, pra përpara se të fillojmë të bëjmë atë që bëjmë. Kemi marketing, që është ajo ku shumica e senior leaders apo e liderëve të biznesit janë, pra duan që të marketojnë dhe në post të shesin. Por ama në pre-marketing janë disa pyetje shumë thjeshta që nëse ne i përgjigjemi me ekipin tonë, të tipit ku je, ku përshkojmë, cili është synimi jonë, cila është pseja asaj që po ndërmarrim, cilat janë vizionet, vlerat tona si biznes, cilat janë njerëzit që punojnë për ne, a kemi menduar se produkti jon e ndihmon komunitetin që ne jemi pjesë dhe si e ndihmon e tjerë tjerë. Pra kjo janë një disa pyetje shumë thjeshta që realisht të ndihmojnë të krijosh atë shpirtin e biznesit. Dhe më pas, nëse ke atë të krijuar, është shumë e lehtë që të fillosh të shapësh. E kuptoj. Ndërkohë, cilat janë kërkesat më të shpeshta për marketing në Londër, aty ku ti jeton edhe ke studiuar? Po, ditët e sotme, kontenti është shumë i rëndësishëm. Përmbajtja. Rankimi në përmbajtja, po, përmbajtja e asaj që ne postojmë. Kemi një platforma për një organizim që shtyhet shumë ditën sotme, që është ESG, që ka të bëjë me impaktin e bizneseve, si që thash prapë në komunitet, në environment, në mjedis. Pra, çdo kompani që nuk, si thua, punon në mbrojtjen e mjedisit, e planetit, apo nuk kanë një lidhje shumë të ngushtë me palet e interesit për atë biznes, me shumë gjata nuk do marri aq biznes sa kompanitë e tjera. Marr shembullin një kompanie prodhuese. Nëse që printon, që merret me printime, nëse printerat e asaj kompanie nuk janë environmentally friendly, pra nuk ndihmojnë mjedisin dhe nuk e udin impaktin e tyre në botë, atëherë kompanitë e tjera më të mëdha do duhet që punojnë apo detyrohen që të punojnë me kompani të tjera që janë më ndihmuese. Nuk e di nëse bën sens por pra, ditë e sotme ka një, si që është agenda e mbrojtjes planetit, ashtu dhe në biznes është agenda që të punohet vetëm me biznese etike, pra biznese që nuk trajtojnë mirë ekipin e tyre, biznese që nuk kanë një përfaqësim në komunitet, e kanë më të përkasin për sërsi në marjen e kontratave më të mëdha. Pasaj kemi sigurisht fushën tek, Londra prej vitesh është e njohur për fushën e shërbimeve financiare dhe shërbimeve tjera, dhe ajo fush, duke qenë se është rritur rivaliteti dhe janë rritur resurset për çdo kompani, ka një kompeticion shumë të madh në pjesën e përmbajtjes që postohet dhe rritjes së shërbimit, një diçka që në Shqipëri mbase na mungon pak. Në Shqipëri mund të kemi gjenezën e rritjes apo e kujdesit ndaj klientit, kurse në vendet si Britania ka një
ka një tek shumë të madh, pra ndonjëherë është edhe klishe, çdo person thotë që ne kemi shërbim ndaj klientit shumë mirë. Dhe kjo tregon që realisht ka një tek shumë të madh në pjesën e shërbimit ndaj klientit. Cila është forma më tradicionale e marketimit të produktit, të subjektit, flyers, një email, ku detajohen të gjitha shërbimet që ofrohen, ndoshta agent shitjesh në teren, në përmjet rjeteve sociale, cilat janë ato më tradicionale dhe që realisht i mbjetojnë zhvillimeve dhe bumit teknologjik, po them? Numër një në pod marketingut, mendimin tim dhe shumë marketerëve tjerë, është referrals, që është kur një person tjetër të referon për kompaninë tuaj. Referencat. Është ideja që referencat, po. Do të thënë që ti të bësh një punë aq të mirë sa që tjetri të përmend për cilësinë e shërbimit që merr. Te klient. Po, të kthehet në avokat të biznesit. Faleminderit. Pastaj pjesa tjetër është flyers, në fakt ditët e sotme e kanë humbur pak atë efektin e tyre për shkak sepse sigurisht për shkak të agendave për mbrojtjen e mjedisit, ama sigurisht janë shumë të vlefshme dhe shumë kompani kanë filluar që t'i kthejnë flyers të skanueshëm, pra ti mund t'i skanosh në ekspozitat e bizneseve dhe ta kesh ato informacione në telefonin tuaj. Marketingu pa çka se ka ecur shumë në botën digjitale, sigurisht që bota marketingu fizik është shumë e rëndësishme. Krijimi i atyre pikave të ndryshme në jetën tonë ku ne të njihemi me një produkt, qoftë ky një billboard, qoftë mbushja apo ngjitja e atyre printimeve për brandin tonë në makinat e kompanisë. Ashtu qoftë edhe në uniformat që ne veshim, pra një kompani që krijon një brand të mirë duhet me të dhe mos që të unifikoj mënyrën se si duket për rreth pjesë botës digitale dhe botës fizike. Sa i rëndësishëm është komunikimi në botën e marketingut? Komunikimi është një nga ato elementët që të pozicionon. Pra, ti mund të jesh një kompani e vogël, kemi rast për një startupi shumë vogël që u krijua përpara një muaji në Britani, që ishte në botën e njohjeve, e njohje me tis personave të ndryshëm. Ishin aplikacione tradicionale që avokonin se tu ashtë tjesh në platformën e tyre dhe të njesh aty me njërës tjerë, kurse ky app synon që njërës të takohen vetëm në ditë në ejnëte. Dhe fushatat që ata kanë ndjekur në pjesë të komunikimit në platformën LinkedIn dhe në platformat të tjera, sigurisht e fizik, duke krijuar një mori kontenti përmbajtje video, i ka bërë realisht bëhet viral në rrjetet sociale dhe mos jenë më ajo kompania apo i startup i vogël, po duken realisht si sfidues në industrinë e tyre. Dhe kjo pse aplikohet në çdo fushë tjetër. Nëse kemi përmbajtje, sidomos video ditën në sot me shumë të mira, kjo na bën që të komunikojmë më mirë atë që ne bëjmë dhe na jep një avantazh kompetitiv ndaj kompetitorëve të tjerë. Ndërkohë unë dua të ndalem disa momente Daniel edhe tek eksperjenca jote personale, sepse je një nga ata të rinj, jo pa qëllim e lash, po themi në pjesën përmbyllëse të bisedës, nga ata të rinj të i cili vetëm më korrigjo për vitin se nuk jam e sakt, që je shpallur 10 në Mosgaboj, jam korrekt? Je shpallur i riu më i mirë në Britaninë e Madhe sa i takon marketingut. Si ka nisur gjithë historia jote, po themi e suksesit, ndoshta pas largimit nga Shqipëria, dhe pse marketingu, dhe jo një fush tjetër? Në fakt, për qenë, të falenderoj për zemërimin e çmimit, ama për qenë shumë i sakt, ishte në dy zonat mëdhaja të Britanisë, po jo për gjithë Britaninë. Ishte për zonën e Birminghamit dhe për zonën e Nottingham Derby dhe Leicestershire, ama konsiderohen nga dy nga zona më të mëdha sepse kanë kompanitë tipi Rolls-Royce, kompanitë prodhimit të bukur etj. Të shpresojmë që të realizohet këtë vit për gjithë Britaninë, për gjithë Mbretërinë e Bashkuar. Faleminderit. Atëherë, unë fillim pa ardhur në Britani 2013-ën për të bërë futbollist, luaja në Shqipëri për një kohë shumë gjatë, ama për problematikat e ndryshme që ka Shqipëria dhe korrupsionet afeksuar, disa ecën dhe disa ngecën. Unë preferoja që të rritesha organikisht dhe si shumë të rritjerë, zgjodha që studioj jashtë Shqipërisë.
Provova futbolin nuk funksionoi, pastaj studiova media, film dhe marketing, e cila ishin disa nga pasionet e mia që kur isha adoleshent. Dhe eventualisht të përfshiva në botën e marketingut në kompani financiare dhe më pas në kompani të prodhimit, duke shfrytzuar ato njohuritë e medias edhe të prodhimit të videove dhe të filmave për marketing. Duke qenë më herë thash që video realisht ka një impakt super të madh në çdo gjë që bën marketingi të sotme. Në kompanin ku unë fillova të punoj për 2018, e shtym shumë këtë agendën digitale dhe agendën e videos. Ajo gjë që është që ne studiuam në fillim apo që doja të shija shumë ishte se çfarë bëjnë ato kompetitorët tanë. Dhe realisht në fushën e printimeve dhe të reklamave fizike, në Britani kompanitë të tjera kishin disa mangësi theksuara që ne realisht kapitalizuam dhe siç e thatë ju më herët, punuam për një kohë të gjatë, nuk na funksionoi direkt në vitin e parë, ama pas 3 vitesh ose nëse flasim në këtë vit, ne mund të kemi vetëm nga pjesa digjitale mbi 500.000 pound blerje në 2 vitet e fundit, ose vjetore mund të jetë diku te 250.000, që vjen vetëm nga bota virtuale, por kjo është diçka që nuk ishte e zhvilluar fare më parë. Dhe kur shkon në këto konkurset më të mëdhaja pastaj, unë pak kisha kompetitor dikë që familja ishte mes familjar për 1970 të tjerë të dhe maten personat jo në thjesht maten që kanë arritur, po tek nga ku kanë filluar. Pra, nëse Danieli kishte resurse minimale financiare dhe arriti këtë shumë me anë marketingu, dhe një person tjetër ka resurse më të ndaje dhe mund të ketë arritur në basë një shka dhe më të madhe ose të eri diku aty, sigurisht dërsohet ai person që ka impact më të madhe. Pra, në aspektin e impactit, si ekip, por dhe si individualisht, pata sukses në 2021 ishin më të madhë se personat e tjerë dhe kjo ishte realisht diçka që në fakt përfshihet tek pjesa e personal brand ku flasim për marketing, sepse në ditët e sotme kompanitë zhvillojnë shumë dhe atë pjesën e brandit personal. Dhe duke krijuar brandin personal, si në media, një gazetar shumë e mirë mund të sjellë komercive reklama, nuk e di sponsor, partner, etj. Kurse nëse nuk ke një brand personal zhvilluar, sigurisht në rastin konkret, mbase nuk do isha pjesë e kësaj interviste, mbase nuk do njehesha me shumë njerëz si një, etj. Dhe kjo funksionon vice versa, pra unë e marrë si brand personal dhe ja kaloj biznesin, dhe të ketëm gjë biznesi identifikohet me mua, apo me një person tjera. E kuptoj edhe të përgëzoj. E ke menduar në njerë këthimi në Shqipëri? Të zhvendosështu dhe të realizosh gjithë aktivitetin tënd këtu? Me Shqipërin kam lidhe shumë ngushtë, bashkëpunoj me organizatat ndryshme në Shqipëri apo edhe me disa kompani në lidhje me pjesën e marketingut, por që të shpendosim 100% full time, akoma nuk është diçka që kam vendosur apo jam në atë stadua që ku të hedha të hapë, të jetë realisht në shërbim të bizneset atje, që ofë në botë në marketingut, që ofë një fushë tjetër, dhe të bëj një impact në komunitetin që unë punoj dhe të jenë pjesë e vlerave të mija dhe gjëra që bëj. Nëse këto kushte nuk përputhen, të jetë më e vështirë apo do shtyhet për një kohë më vonë. Por që sigurisht, çdo gjë që bëjmë, tentojmë që të ketë impact në Shqipëri, sepse ajo është ndonjë më e vështirë dhe që ne ndjejmë më shumë. Daniel, unë të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese dhe shpresoj dhe uroj që takimi radhës dhe intervista radhës tjetë fizike, tjetë në studio, kur ti t'jesht në Shqipëri dhe t'kesh mundësin për ta ardhur. Falenderoj dhe shumë si a ime dhe shumë falenderoj për bisedën e këndshme. Gjithashtu, falenderoj shumë dhe suksese dhe njerë. Ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Londra me një turist shqiptari cili ka korru sukses dhe vazhdon të bëj këtë gjë, sa i takon fushës marketingut dhe të komunikimit, kështu që më pëlqen dhe është mirë që ne në përbot kemi me çfarë krenohemi dhe identifikohemi vërtet me shqiptarë të suksesshëm.